Se sporti është i vetmi send që krejt lumturinë e botës me ta jap, para me pas shumë, famë me pas të madhe. Dhe më thonë, kur gjo nuk mundet me t'jap lumturi më shumë se sporti. Është një lloj ngarkesë në fakt, të gjithë fama edhe po. Kur njerëzit e kanë një farë lloj fokusit tek ti si fytyrë publike, domethënë është një ngarkesë emocionale apo jo Dafina? Unë mendoj se Egzoni tha që na ushtrojnë, po mendoj shumë, unë Egzon dy herë jam regjistruar në fitness, kani vet e kam bë pagesën, po 10 ditë kam shku. Pra, Dafina e tregon që ka trupin genetik. Fakultetin e edukatës fizike e kam, përfundum domethënë. Po, me ushtru, jo që mire tha, është njëhesh njëri ma i lumë të rëmbot kur ti shkon në fitnesë dhe kthehesh prej fitnesit. Do më thonë, është një farë, edhe nëse ti ki stres, edhe nëse ti ki angth, edhe nëse ti ki depresion, ajo është që ta hekë. Dhe shme sport i kalon këto krejtë, edhe unë ju kësha thonë, krejtë atyre në që ndijen që i kanë angth, që i kanë se tash angth i është shpërnda shumë. Shumë. Dhe më thonë, gjithë dhe i dyti e ka, po nuk e din që e ka.